Data 4 Korrik, Jozueu, kapitulli 6, vargjet 6 deri 27. Kështu Jozueu biri i Nunit, thiri priftërinë dhe u tha atyre: Merrni arkën e beslidhjes dhe 7 priftërinë të mbajnë 7 bori për i bririt të dashit përpara arkës së Zotit. Pastaj i tha popullit: Shkoni përpara dhe marshoni rreth qytetit, njerëzit e armatosur të ecin përpara arkës së Zotit. Kështu kur Jozueu mbaroi se folur i popullit, 7 priftërinë që mbanin 7 bori për i bririt të dashit përpara Zotit, nisën të marshojnë dhe uran borive, dhe arka e beslidhjes së Zotit i ndiqte nga pas. Njerëzit e armatosur marshonin përpara priftërinëve që u binin borive, kurse praparoja vinte pas arkës. Gjatë marshimit priftërinët u binin borive. Jozueu kishte urdhëruar popullin duke i thënë: Mos bërtitni, të mos dëgjohet as zëri juaj dhe të mos dal asnjë fjalë nga goja juaj deri ditën kur do t'ju them bërtisni. Atëherë do të bërtisni. Kështu arka e Zotit u soll rreth qytetit një herë, pastaj u kthye në kamp dhe aty e kaluan natën. Jozueu u ngrit herët në mëngjes dhe priftërinët morën arkën e Zotit. 7 priftërinë që mbanin 7 borit për i bririt të dashit përpara arkës së Zotit shkonin përpara dhe u binin borive. Njerëzit e armatosur marshonin para tyre, kurse praparoja vinte mbas arkës së Zotit. Gjatë marshimit, priftërinët u binin borive. Ditën e dytë marshuan vetëm një herë rreth qytetit dhe pastaj u kthyen në kamp. Kështu vepruan 6 ditë me radhë, por ditën e 7 u ngritën herët në agim dhe marshuan rreth qytetit në të njëjtën mënyrë 7 herë. Vetëm atë ditë marshuan 7 herë rreth qytetit. Herën e 7, kur priftërinët u ran borive, Jozueu i tha popullit: Bërtisni, sepse Zoti ju dha qytetin. Qyteti do të çfaroset, ai dhe çdo gjë që është në të. Vetëm prostituta Rahab do të shpëtojë, ajo dhe gjithë ata që janë bashkë me të në shtëpi, sepse ajo fshehu vëzhguesi që ne kishim dërguar. Por ju keni shumë kujdes lidhur me atë që është caktuar të shfaroset, që të mos jeni ju vetë të mallkuar duke marrë diçka që është caktuar të shfaroset dhe ta bëni kështu kampin e Izraelit të mallkuar duke tërhequr mbi të fatkeqësi. Por i gjithë argjendi, ari dhe sendet prej bronzit dhe hekuri i shenjtërohen Zotit, do të hyjnë në thesarin e Zotit. Populli pra bërtiti kur priftërinët u ran borive dhe ndodhi që kur populli dëgjoi tingullin e borive, nxori një britëm të madhe dhe morët u rrëzuan duke u shembur. Populli u ngjit në qytet, secili drejt përpara dhe e shtiu në dorë atë. Dhe shfarosën gjithçka ishte në qytet, duke vrarë me shpatë burra e gra, fëmijë dhe pleq e madje qe, dele dhe gomer. Pastaj Jozueu i tha 2 burrave që kishin vëzhguar vendin: Shkoni në shtëpinë e asaj prostitute dhe nxirrni jashtë gruan dhe tërë ato gjëra që i përkasin asaj, siç i jeni betuar. Atëherë të rinj që kishin vëzhguar vendin shkuan dhe nxorën jashtë Rahabin, të atin, të ëmën, të vëllezrit dhe gjithçka i përkiste asaj. Kështu nxorën jashtë të gjithë të afërmit e saj dhe i lanë jashtë kampit të Izraelit. Pastaj i vunë zjarrin qytetit dhe tërë gjërave që i përmbante. Morën vetëm argjendin, arin dhe sendet prej bronzi e hekuri që i vunë në thesarin e shtëpisë së Zotit. Por Jozueu e la të gjallë prostitutën Rahab, familjen e atit të saj dhe gjithçka që i përkiste. Kështu që ajo banoi në mes të Izraelit deri sot, sepse ajo kishte fshehur zbuluesit që Jozueu kishte dërguar për të vëzhguar Jerikon. Atë ditë, Jozueu u betua duke thënë: Qoftë i mallkuar para Zotit ai njeri që do të ngrihet të rindërtojë qytetin e Jerikos. Ai do të hedhë themelet mbi të parëlindurin e tij dhe do t'i lartojë portat mbi birin e tij më të vogël. Zoti ishte me Jozueun dhe fama e tij u përhap në të gjithë vendin. Psalmi 135. Haleluja. Lëvdoni emrin e Zotit. Lëvdojeni o shërbëtor të Zotit, që rrini në shtëpinë e Zotit, në oborret e shtëpisë së Perëndisë tonë. Lëvdoni Zotin sepse Zoti është i mirë. I këndoni lavdë emrit të tij sepse ai është i dashur. Sepse Zoti ka zgjedhur për vete Jakobin dhe Izraelin si thesar të tij të veçantë. Po, unë pranoj që Zoti është i madh dhe që Zoti ynë është përmbi të gjitha perëndit. Zoti bën ç'të dojë, në qiell dhe në tokë, në dete dhe në të gjitha humnerat. Ai i larton avujt nga skajet e tokës, prodhon vetëtimat për shiun, e nxjerr erën nga depozitat e tij. Ai goditit parlindurit e Egjiptit, si të njerëzve ashtu dhe të kafshëve. Dërgoi shenja dhe mrekulli në mes teje o Egjipt, mbi faraonin dhe mbi gjithë shërbëtorët e tij. Ai goditi kombe të mëdha dhe vrau mbretër të fuqishëm, Sihonin, mbretin e Amoreve, Ogun, mbretin e Bashanit dhe tërë mbretëritë e Kanaanit. Dhe vendet e tyre u dha në trashëgimi Izraelit, popullit të tij. O Zot, emri yt rron për jetë, kujtimi yt o Zot brez pas brezi.
sepse Zoti do t'i sigurojë drejtësinë popullit të tij dhe do të ketë mëshirë për shërbëtorët e tij. Idhujt e kombeve janë argjend dhe ar, veprat e dorës së njeriut. Kanë gojë por nuk flasin, kanë sy por nuk shohin, kanë vesh por nuk dëgjojnë, kanë frymë në gojën e tyre. Të ngjashëm me ta janë ata që i bëjnë kushdo që ka besim tek ata. Shtëpia e Izraelit bekoje Zotin, shtëpia e Aronit bekoje Zotin, shtëpia e Levit bekoje Zotin, ju që keni frikë nga Zoti bekojeni Zotin. Nga Sionit bekovët Zoti që banon në Jeruzalem. Haleluja. Psalmi 136. Kremtoni Zotin, sepse ai është i mirë dhe mirësia e tij vazhdon për jetë. Kremtoni Perëndinë e perëndive, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Kremtoni Zotin e zotërive, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Ata që vetëm bën mrekulli të mëdha, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Ata që ka bërë qiejt me dituri, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Ata që ka shtrirë tokën mbi ujërat, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Ata që ka bërë ndriçuesit e mëdhenj, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Diellin për të sunduar mbi ditën, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Hënën dhe yjet për të sunduar mbi natën, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Ai që goditi egjiptasit në parbirnitë e tyre, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Dhe nxori Izraelin nga mesi i tyre, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Me dorë të fuqishme dhe krahë të shtrirë, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Ata që ndau detin e kuq në dy pjesë, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Dhe bëri Izraelin të kalojë në mes të tij, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Por fshiu faraonin dhe ushtrinë e tij në detin e kuq, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Ata që e çoi popullin e tij nëpër shkretë të tir, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Ata që goditi mbretër të mëdhenj, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Dhe vrau mbretër të fuqishëm, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Shihonin mbretin e Amoreve, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Dhe Ogun mbretin e Bashanit, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Dhe u dha atyre si trashëgimi vendin e tyre, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Në trashëgimi Izraelit, shërbëtorit të tij, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Ai u kujtua për ne në kushtet tona të këqija, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Dhe na të shpengoi nga armiqtë tanë, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Ai i jep ushqim çdo krijese, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Kremtoni Perëndinë e qiellit, sepse mirësia e tij vazhdon për jetë. Isaia, kapitulli 66. Kështu thot Zoti: qielli është froni im dhe toka është mbështetësia e këmbëve të mia. Ku është pra shtëpia që mund të më ndërtoni dhe ku është vendi i çlodhjes sime? Tërë këto gjëra ka bërë dora ime dhe të gjitha kanë ardhur në ekzistencë, thot Zoti. Mbi kë pra do të kthej shikimin tim, mbi atë që është i përulur, ka frymë të penduar dhe dridhet nga fjala ime. Kush flion një ka, është si të vristi një njeri. Kush flion një qengj, është si të thyen të qafe një qeni. Kush paraqet një blatim ushqimor, është si të ofronte gjak derri. Kush djeg temjan, është si të bekonte një idhull. Ashtu si këta kanë zgjedhur rrugët e tyre dhe shpirti i tyre kënaqet në veprimet e tyre të neveritshme, kështu edhe unë do të zgjedh fatkesinë e tyre dhe do të bëj që të bjerë mbi ta ajo të cilën ata druajnë, sepse kur thirra askush nuk u përgjigj, kur fola ata nuk më dëgjuan. Përkundrazi bën atë që është e keqe në sytë e mi dhe parapëlqyen atë që nuk më pëlqen mua. Dëgjoni fjalën e Zotit, ju që dridheni nga fjala e tij. Vëllezërit tuaj që ju urrejnë dhe ju dëbojnë për shkak të emrit tim, kanë thënë: le të tregoj Zoti lavdinë e tij me qëllim që ne të mund të shohim gëzimin tuaj. Por ata do të jenë të shushatur. Një zhurmë del nga qyteti, një zë vjen nga tempulli. Është zëri i Zotit që u jep hakun armiqve të tij. Para se të provoj dhëmbjet e pjelljes, ajo ka pjell. Para se t'i vinin dhëmbjet, ajo lindi një mashkull. Kush vallë ka dëgjuar një gjë të tillë? Kush vallë ka parë gjëra si këto? A lind vallë një vend brenda një dite të vetme apo një komb vjen vallë në dritë brenda një çasti? Por Sioni me të ndjerë dhëmbjet lindi fëmijët e saj. Do të çoj vallë në çastin e lindjes pa e bërë të pjell, thot Zoti. Unë që bëj të lindin, a do ta mbyllja vallë barkun e nënës, thot Perëndia yt. Gëzohuni me Jeruzalemin dhe ngazëllohuni me të, ju të gjithë që e doni. Gëzohuni me të madhe me të, ju të gjithë që mbani zi për të, me qëllim që të pini qumësht dhe ngopeni në gjirin e përdëllimeve të tij, me qëllim që të pini me bollog dhe të kënaqeni me mbushullimin e lavdisë së tij. Sepse kështu thot Zoti: ja unë do të bëj që paqja t'i arrijë si një lumë dhe pasuria e kombeve si një porrua që vërshon,
dhe ju do të pini shumësht, do t'ju mbajnë në hijet e tij dhe do t'ju përgëdhelin mbi gjunjët e tij. Ashtu si një nënë e gëzon fëmijën e saj, kështu unë do t'ju gëzoj dhe do të ngushëlloheni në Jeruzalem. Ju do ta shihni këtë dhe zemra juaj do të gëzohet. Kockat tuaj do të marrin përsëri fuqi si bari i njom. Dora e Zotit do t'ju bëhet e njohur shërbëtorëve të tij dhe do të zemërohet më të madhe kundër armiqve të tij. Sepse ja, Zoti do të vi me zjarrin dhe qerret e tij do të jenë si një uragan për të hedhur zemërimin e tij me tërbim dhe kërcënimin e tij me flag zjarri. Sepse Zoti do të ushtrojë drejtësinë me zjarrin dhe me shpatën e tij kundër çdo mishi, dhe të vrarët nga Zoti do të jenë të shumt. Ata që shenjtërohen dhe pastrohen për të vajtur në kopshtet prapa një idhulli që gjendet në mes, ata që han mishderri, gjëra të neveritshme dhe minj, do të konsumohen të gjithë, thot Zoti. Unë i njoh veprat e tyre dhe mendimet e tyre. Është duke ardhur koha në të cilën do të mbledh tërkombët dhe tërgjuhët. Ato do të vinë dhe do të shikojnë lavdin time. Unë do të vë një shenjë në mes tyre dhe do të dërgoj disa nga ata që mbjetuan prej tyre të kombet, në Tarshish, në Pul dhe në Lud, që përdorin harkun, në Tubal dhe në Javan, në ishujt e largët që nuk kanë dëgjuar famën time dhe nuk kanë parë lavdin time. Këta do ta shpallin lavdin time ndër kombet, dhe do t'i kthejnë tër vëllezërit tuaj nga të gjitha kombet si një ofertë Zotit, mbi kuaj, mbi qerre, mbi bartina, mbi mushka dhe mbi dromedar të mali im i shenjtë Jeruzalemit, thot Zoti, ashtu si bitë e Izraelit çojnë një ofertë në një enë të pastër në shtëpinë e Zotit. Do të marrë gjithashtu disa prej tyre si priftërin dhe si levit, tha Zoti, sepse ashtu si qetë e ri dhe toka e re që unë do të bëj, do të jenë të qëndrueshëm para meje, thot Zoti, kështu do të jenë pasardhësit tuaj dhe emri juaj. Dhe do të ndodhë që nga një hënë e re në tjetrën dhe nga një shabat në tjetrën çdo mish do të vijë të bjerë në gjunjë para meje, thot Zoti. Kur ata do të dalin, do të shikojnë kufomat e njerëzve që rebeluan kundër meje, sepse krimbi i tyre nuk do të vdes dhe zjarri i tyre nuk do të shuhet dhe do të neveriten nga çdo mish. Mateo, kapitulli 14. Në atë kohë, Herodi, tetrarku, dëgjoi famën e Jezusit dhe u tha shërbëtorëve të vet: "Ky është Gjon Pagzori. Ai u ngjall së vdekur ish dhe prandaj veprat fuqishme veprojnë në të." Sepse Herodi si e kapi Gjonin, e lidhi dhe e futi në burg për shkak të Herodiadës, grua së Filipit, vëllait të vet. Sepse Gjoni i thoshte: "Nuk të lejohet ta kesh atë." Dhe ndonse donte ta vriste, Herodi kishte frikë nga populli, sepse e mbanin Gjonin për profet. Por, kur po festohej ditëlindja e Herodit, e bia Herodiadës vallëzoi në mes dhe i pëlqeu Herodit, aq sa i premtoi asaj me betim se do t'i jepte çfarëdo që t'i kërkonte. Dhe ajo, e shtyr nga ëma, tha: "Ma jep këtu, mbi një pjatë, kokën e Gjon Pagzorit." Dhe mbretit i erdhi keq, po për shkak të betimit dhe të ftuarve që ishin me të në tryez, urdhëroi që t'ja japin. Atëherë dërgoi në burg për t'i prerë kokën Gjon Pagzorit. Dhe kokën e tij e prumbi një pjatë dhe ja dhan vajzës dhe ja çoi së ëmës. Dhe dishepujt e tij erdhën, e morën trupin dhe e varrosën, mandej vajtën dhe ja treguan ngjarjen Jezusit. Dhe kur Jezusi i dëgjoi këto, u tërhoq prej andej me një bark në një vend të shkret, veçan. Dhe turmat kur e dëgjuan e ndoqën me këmbë nga qytetet. Dhe Jezusi kur doli nga barka pa një turm të madhe, pati edhe mshuri për ta dhe shëroi të sëmurët e tyre. Por në mbrëmje dishepujt e tij u afruan dhe i thanë: "Ky vend është i shkret dhe tashmë u bovon. Lejoj turma që të shkojnë nëpër fshatra të blejnë ushqime për vete." Por Jezusi u tha atyre: "Nuk është nevoja të shkojnë, u jepni juve të hanë." Dhe ata i thanë: "Këtu nuk kemi tjetër përveç 5 bukë dhe 2 peshq." Dhe ai u tha: "Mi sillni këtu." Dhe i urdhëroi turmat të ulën mbi bar. Pastaj i mori 5 bukët dhe 2 peshqit, dhe pasi i ngriti syt nga qielli, i bekoi, i ndau bukët dhe u dha dishepujve dhe dishepujt turmave. Dhe të gjithë hëngrën dhe u ngopën, dhe ngritën copa që tepruan 12 kosha plot. Dhe ata që hëngrën ishin rreth 5.000 burra, veç grave dhe fëmijëve. Dhe fill pas kësaj, Jezusi i detyroi dishepujt e vet të hynë në bark dhe të prinë në bregun tjetër derisa ai t'i lëshoi turmat. Dhe si e nisi turmën, u ngjit vetëm mbi mal për të lutur. Dhe kur u ngrys, ishte aty vetëm fare.
Por barka ndodhej në mes të detit dhe përplasej nga valet sepse era ishte kundërt. Por në orën e 4 të natës, Jezusi shkoi drejt tyre duke ecur mbi det. Dishepujt kur e pan duke ecur mbi det u trembën dhe thanë, është një fantazëm, dhe përtiten nga frika. Por menjëherë Jezusi u foli atyre duke thënë, kini zemër, jam unë, mos kini frikë. Dhe Pietri, duke u përgjigjur, tha, Zot, nëse je ti, më urdhëro të vi tek ti mbi ujëra. Atëherë ai tha, eja, dhe Pietri zbriti nga barka dhe eci mbi ujëra për të shkuar te Jezusi. Por duke parë erën e fortë, u friksua dhe si filloi të fundoset, bërtiti duke thënë, o Zot, shpëtom! Dhe Jezusi ja zgjati menjëherë dorën e zuri dhe i tha, o njeri besim pak, pse dyshove? Dhe kur hyn në bark, era pushoi. Atëherë ata që ishin në bark erdhën dhe adhuruan duke thënë, me të vërtet ti je biri i Perëndis. Dhe mbasi dolën në bregun tjetër, erdhën në krahinën e Gjenezaretit. Dhe njerëzit atij vendi, sapo e njohën, e përhapën fjalën në gjithë krahinën përreth, dhe i sollën të gjithë ata që ishin keq. Dhe ju lutën që të mund t'i preknin vetëm cepin e rrobës së tij, dhe gjithë sa e prekën u shëruan plotësisht.